Hakis Tërmidhi ishte shkrimtar, gazetare e kryetari I shërbimit sekret shqiptar me dekret të Ahmetzogut, ai po ashtu ka qenë edhe partizan në luftën e dytë botërore, si dhe përfaqësues I Dibrës në Kuvendin Popullor. Vepra sikur t'ishte e djalë nga Hakis Tërmidhi, mbetet ndër librat më të mirë shqiptar, një vepër kjo që paraqiti një realitet të gruas shqiptare në shoqëri, edhe që sot e kësaj dite mbetet ndër veprat më të mira të letërsisë shqipe. Sikur t'ishte djalë, banje habitun. Po, çdo të bajshe. Do të shpallsha luftë botës fanatike dhe do të vazhdojshe deri sa të gallnojsha, asë të mbarojsha. Po të kisha qenë djalë, do të mëshojsha me grusht turijve gjithë atyne që kërkojnë të kenë privilegje dhe që duhen të përdorin femnen herë si kafsh dhe herë si mjet dëfrimi, por nuk jam, dhe Perëndia si kundur duket nuk e ka mendjen me bë mrekulli. Lumturia e qënë ka si manushashe që binë mes të ferave, ku për të bërë një buqet, lypset t'i mbledhesh një nga një dhe duku grisur e përgjakur duash, vetëm disa ore, disa qaste mund t'jeti kënashur njeri në këtë jetë. Vetëm këto ore, këto qaste të bashkuara, përbëjnë lumturin e njeri në këtë jetë. Ata që kujtojnë ndryshe lumturin, gabohen. Ose qënë ka dëshunia, ajo ta ambëlsue ka jetën, por të rubnue ka, e stilen ka më rëshit nga prehni I saj. Kur I është ngova dorën si herën e parë, ashtu edhe tashti, më ngjajti sikur u preka nga një fuqi elektrike që ta përshkon krejt shtatin me forcë dhe të bën të dridhesh. Pa dyshim, ishte forca e dëshunisë, ajo më rënqethi trupin me një të preku në dorsë. O, sa forte e dëshunoj, duke se po shkadhis, për ngucjeve të poshteru në shumë bën zemra. O, sa ja me lej dashtun që është, o, si kur të më dëshunonte e të bahe imim. A, femna shqiptare muslimane, ajo përgjithsisht është e vorfun shpirtnisht, e pa zhvillua me mendërisht dhe dobet fizikisht, pse nuk I është dhanë mundësia që ta rëktoj shpirtin, që ta ushej mendjen dhe të gëzoj dhuntit e natyres për të bëhe fort dhe dobishme për shushnin ku ban pjesë. Ajo s'ka kur gjo që t'jete knashun dhe krenare. E vjen, e shkon pola në gjurëm këtë jetë. Ajo edhe po doj, smunet dhe s'ka si t'i kushtuhe së mirës, së bukurës e së vërtyqmes, pse për një mend, arë si një rub nesh, po kur fart të drejte. Osa shpet gabohemi e gënjihemi një femnet, një shikimi thekshëm mjafton me na dërmue, dhe një nënqeshje e amel mjafton me na rubnue, vetëm se zgudzojme I shfash njësi të adurimit, kemi tërp të shpallim se dëshunojme atë që na plagoz zemrën, me një vështrim të mpakët, ose me një nënqeshje të kanëshme, zemrat tona janë ma delikate se qelqet. Një gur I vogël, I halon nga dora një të pomë shirëshmi, I then dhe I ban thërime për të shkelma dhe nga kama ti, zemrat tona magnetizohen me dy fjalë, shitohen me dy pikalot. Ka disa njerë që suve të fare qeshja, kur qeshin u shtremnohen të rrit, u rrullën faqet, u qajnë sy dhe shumdohen e shumë sa së kanë dhe të shofish. Por ati I kishte hije si qeshja, ashtu edhe në qeshja. Kur fliste me buzë në gaz, ta mërë të mëndjen. Shkurt, një ndjesi e pa njohën primeje, deri në qast, më mbushi shpirtin me diçka.